Nga data 15 nëntor, çdo furbuke duhet të ketë të shënuar llojin e bukës, peshën dhe çmimin në etiketat poshtë rafteve të bukës. Kush nuk respekton këtë rregull do të gjobitet me 200.000 lek. Ky ndryshim erdhi si rezultat i një kontrolli të inspektoratit shtetëror të mbikëqyrjes tregut, që ndodhi diku para një viti, ku donën kontroll në përfurat e bukës dhe morën dhe masa administrative për izë vërtetës. Diku ke 200.000 lekësh të re ose 2 milion lekë vjetra, sepse kishin pretendimin se duhet përcaktuar dhe gramatura e bukës. Dhe kjo ishte një ligj i 2008-s, i përmirësuar në 2019-ën, dhe kjo që piknisi ajon... Si për marsit, hedhin poshtë aludimet se do të ketë një rritje çmimesh se ta kon bukëve, ndërkohë bëjnë me dije se rregulli i ri thjesht hedh poshtë abuzimet me peshën e bukës. Po t'i verifikoni, nuk ka as ndryshim çmimi, as ndryshim gramature, nuk ka as një gjë, as një furë. Këtu është vetëm thjesht, po deklarohet ajo që ne kemi tregtuar, kaq. Gjithashtu, në ambientet e furave të bukës, duhet të jetë edhe një listë në formatin A4, që do të informojë klientin me çmimin e shitjes për 1 kg të çdo lloj buke. Ka qenë një mentalitet, një bukë ishte 1 kg, nuk ka qenë asnjëherë ky prodhim 1 kg bukë. Asnjëherë nuk kemi prodhuar ne një bukë që bën 1 kg. Kanë qenë pesha ndryshme, 500, 600, 700, sipas kostos prodhimit të çdo prodhuesi. Mi po deklarimi ishte ky ngërçi që diku e gjeshe bukët 800, diku 700, diku 600. Rregulli i ri përfshin çdo biznes që tregton bukë. Qytetarët kanë të drejtë të kërkojnë të peshojnë bukën, ku sipas rregullorëve të inspektoratit teknik, çdo subjekt duhet të ketë peshoren, ose në të kundërt do të gjobitet.